Video në vazhdim është uploaduar për interneti më të shpejtë në botë. Telco Fiber Internet. 25 live. Kueni shok, Kosova Gaming TV. Unë jëmë Shuki. Chapter 25, ma në fund. Dojra mi e nëzërë fundin dojes. Ok, ka dole. Arm, skena, ku gjë skena. Ka du për shku. Oh, e thët mi kishtia. Ok, knena. Mos boli poter, es t'i eliminojmë këtë ta knena. Ok, gjithë ka jo më tha. Ec mor ngoj bas me. Ju bërë një video në like. Shola të dhejtë tash vë të i lecu mirë. Oh, im shoha me kok. Shumë keq. Ok. Ec knena. Mirë, mirë, mirë. Ruj, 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 ruj. Shola se me eliminojnë me njerë. Testel, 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 testel. Tara onion. Ok. Vetëm vazhdoni, vetëm vazhdoni televizni. Mirë është. Si më shoha pa gjithë me kuj qëtu keq me kok. Apo më njëmaj këta jo. Uhu. A petë e problem, bonë në. Ești dat e. Ești dat e. Băi unii! Doom! Huuu, sa forte cam băi! Ok. Tash. Wow, wow. Ca doale. Ok, e na mir. Du-te mă largu pictuit bine her. Apec ca o marma? Ok, tash ca du-te mă șcu. Haide, shkojmë, levizje e të armikut. Jo, man, nuj! Ka e të shku, nej! Ka dole, që të ovë. Që të ovë që ka e me. Okej. Gjithë ka kaloshe nuk. Okej, di shka o të ndollë, që tash? U konë dikush para neve këtu. Mos e deshmër jaknen. Se fto. Oke, këto trupat jam 60-70 vjet. Oke, në është ta dishme përdor, fajnë diri. O, këto të dyjat po këqyre në mërzveti mu të ashuru. Merë shka, o. Qëtu CD-në s'po mundet me lecu. Hajde, du t'menal. Që ki planin, tha menal që t'lezrëviqit. E marim gurin para atina edhe. Hajde. Qyshu? Ky pëdon menal Lazareviqin, a kjo s'pejle. Tha s'muni. We're standing in the middle of Shambhala, and you're questioning what's possible? Okay. You saw how many bullets they pumped into those things? Something strange is going on here. All the more reason why we should get out while we still can. I'm just trying to set things right. And maybe save the world? Oh, God. Oh, you can even push to that button, huh? Listen, Sunshine. Shut up. Sunshine. The world doesn't care. You stick your neck out, you are asking to lose your head. You said yourself you want to take this guy down. Yes, and I want to see him pay more than you do. But that's not how it will end. This is how it will end. No, not this time. Dale muzikën. Dajnë ke kjo femna, po thë donë vetëm këta me pështu edhe me ikë. Botën mos me pështu, a këta po dojmë botën me pështu, sa jeni... Jeni tranu, po. Ajtë, ta pështojmë botën. Na jena skuadra. Okej. Më sheltë. Që tu të denë së po ma ledzën. Kundër kujnë e jem të luftu? Se denë së po ma ledzën. Okej. Opa, a mui me grushta murebe këta? O, këpë kallët, a?
Kaito to Jude be. Toshko nuk ka shansa teorike në shtab me eliminu. Granate, aha, kjo granate akti ket energjin po ta ka. Okay. A eliminova? Kuku, sa mirë kesh, mera që t'kaloshin se duhet. Qysh hypa që tu t'ash hajt t'a përvoj apet m'hyp që qëtu. Mirë është që tu eliminova. Këta e ekstrem t'forta. Po une s'ku marrë pe juve mi ju vro. A besoni, une ku marrë këtë botën e juve mi ju pështua qysh me thonë. Tash. Mirësht. Mundi këto. Që ti, ha? Thash po bjem pusht. Mirësht. Mirësht. A s'kan mujt drejt do pa shkoll mi qit kishe? Që shumë ra pa atje? Këta që të bo, që zoni, që ti nëta? Ok. U qelet? Shka është kjo? Qa është kjo? Okay. Që të plumat e kaloshit full po nga qëtë. Unë jem për ju tut. Tret me ju kalzua. Merë fry me njerë. Tash. Uff, super. Super. Nice work. Ka me shku. Nena nuk kom kur gjo. Nena najsem. Jo. Prit. Mir kesh atjeve. Tash që shtut, se të mpak. Qëtojmë të dash me përvu në ashtaba. Opa, që përbën? Përbën, në ju thash që përbën? Ku nu... Edhe, këtë tash? Mirësht, apo vinë këto shoqit e mija? Tash mu me thonë, qikat e mija? Okej, që pesho edhe një kësi. Nice. Okej, tash mu i na me folë, hadë një. Krejt po prit një une i pari me shku, hec një more edhe ju pak. E, skuka. Koa, qet. Qaj e du t'bukur. Ajt, vet jena këtu. Kejt, fa. Okej. Nuk e di shako kjo pjesa, po që përshkoj me këshyrë. A ju qësh përshkoj tash? Qëtu po thot, hajt përshkojnë. Hajde. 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 We got company. Okej. Maybe they haven't seen us yet.
Elena, get back. Jen, I'm chef. Well, these soldiers are crawling all over the place. Tara onion, na. Ce tie putu fac mișcu? Cu iombe? Sau shtar ka pru ky ket ket ushtrine ka pru për një qytet me shtiru këtu. Hajt, zara, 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 zara. Ok. Ma e qëtë. Ka dole djema se s'po e ledzon CD-en. Curry on the case. Iki. Ching dong de kya. Oh boy. Get on dine to. Kuyon. Nale. Nale. Ku gjë po kthejmë atje, ha? Ta shajmë shi qëto. Okej. Po këshyrim atje mu këthy tash. Shka po thot loja. Se kjo s'po qelet kjo dera. Mo haro pikom që qelet. Okej, apo më njëmoni me qel. Këto e qitni une po përvoj me qel. Hajde. Hajde. Stuck. The counterweight's missing. Well, you look about the right size. Funny. Good job. Se dish ka o kjo rruga knena, po përshkoj të eksploroj, ta shena në qatë gjendje që gjdo sen du të me këshyrë mirë me vëmendje. Ku e të shku ba atje poshtë? Që vetëm përshkon me mytë. Po këthe u more atje. Ok. Prit që të rrugën të poshtë ka e kanë qitë? Që topë se dhe kanë qitë, se di. Rëth. Qëta unë e po të folje dhe e qëtash. Një nga kodi shka, që kodë rruga. Rruga, po, jo, jo, po. Ska shanca atje këj me kësir. Spe lezon aty që tim që pe këthen me njerë. Te veni ku duhet. Okej, tash po shkajna, tash shojmë. Qëtu o taktika? Nuk e di që shka tek, po qëtu. Ta lypi dhe njerë që atë pjesën këtu në rel, ta mu i di që shme jup, edhe vi. Po di. Qëtu të kjo dera o taktika në esen. Prit. Apo. Në këshyri me një. Po prit po thuj ka. Ka dole. Muna mungjit une që tu. Qërë tu e ki këtë cani për mungjit. Ajde. Aaaa. Thuj ashtu ti. Hepe djallë. Ju kini qitë ato, s'po kalzoni që është duhet. Po isha une këtu është e sarit, nashta mundet mund qitë, tho isha une. Ajde. Ajde. 3, 2, 1. Hajde. Qitë ato poshtë. Ka dole. Go, go, go. Ma shpejt, ma shpejt. Pështum. Pështum dhe qysh. Ok, tash. Nuj, skoka. Shuj. Shuj. Shuj, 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 shuj. Këtat këqi kokën, këtat këqi kokën. Këtat këqi kokën, këtat këqi kokën në. Ha?
Hajde da će to ta hekim. A po Wing Thomas me. To ljučka te mija. Ne ven se mu šefa tu ime red. E, selam. Selam, anena. Če to pa priši. Nekaj di pse poj priši, to pot ti škad dol, če se znu. Čaj, če ne fi... Poeliminovamo ta ovšo. Uj. Čekaj me laser, kamo na to. Pa, kaj se pravlja. A una ti. A una ti. Okej. Mosko. You guys all right? U snajperista je ukona taj. One shot, one kill. Hajde ni umir promropa. Taš, kaki na mešku, kaki na mešku. Tu, a? Našta. Apo? Jo. Pričuki me su kut. Mose keš. Ashtaj kum prek kret. Ka me dek. E myti vetën. Vetëm po e myti si po këcem pak posht. Qështu me vetë dëshirë po e eliminon vetën me njerë. Qëtu du të me shku. Qëtu kështut. Jo. Qëtë more kjo. Por zi të ske qëtë. Rath. Good. Okru carrera. Looks like we need to get up to that ledge. Let's use the cart. Right. There you go. Merret të tashtym. Shkautum boy. Njo, dy, tre, hadhe krejt. Njo, dy, tre, hadhe krejt. Ashtu. Nice work, guys. Thanks for the help, Chloe. Fajm di, që po na nimon, Chloe. Pas ka prish kuj dashnijen me këtë Chloe, na? There it is. Ku e na tu hyp kështut? Në kështjeden mat keqa, a? Kamera që ka shlerk. Që të mbe kështu të kamer offer qashtu. Sa më offer e kom qash ma mirë. Oh shit! Get down! Okej. Guardians down here too! Pa njën të luftu. Këta staking ta qash let. Okej. Zdisha s'kam me lyp. Nuk pa prek në ta, vetëm nuk ja ku. Në shkanë, në shuj be. Ku me shku tash, ku e kom misionin? E na. Oke. Shtur mi di se kom misionin, a vetëm ku mu ljargu pi këtu. Ja ma qartë ljargu mi. Oh, facki. You shooting me, ha? Do you have something for me? Dish tash pse e mura që të shotgunin. Vetëm për që tash syje. Ndroj plumat. Edhe qëto qështu t'kina me ilumimu. Qëkjo. Clear out! Qe qështu t'eliminu t'ky. Oh shit, bro! Ku jon? Qe ku jon? Oh, shumë jon! Mo, be! Mera që ato shpejt edhe largu. Kina me dek shtut, kështut kina me dek, zbon shtut. Najn. Watch out for the guys with the slings!
Iki. Kasta pluma. Sola time. Okay. Okay. RPG. Kit poster. Sweet. Katar trash backi. Skokni na ruk. Okay. Na šta čekač, ha? Ta nuk du t'mi prish këto, po hajt pi prish unë, për shdo rast. Që to mena në shtë t'me eliminu. Ik. Okej. Po him qëtu kina orpi qëtujt. Qëtu e nam shef. Ja, këtu mena s'fëdi. Save game shpet e shpet. Flash pom dekish, sa e bona save. Okej, ka e gjujtëm, lena. Su duf, ta shta, për gjo me bo hajt për shkoj unek, lena, ka kjo pjesë. Shko, sigur. Oke, dikush u kon këtu para neve. Ngushtit t'ala e t'kallën. Oke. Bati allo jash gjitha bombat. E nashta mu ka ndosht, bash që tash mu ka ndosht. Ku pe dish? Okej, largohen në njerë. We better hurry. Alla nelta. Tash, dhe që tash këshysha posht me hejt tash nelt për hypi. Zbom për kështut. Alright, we're almost there. Dhe pak nelt kimi mri. Mirë është, nale zonin e lojes. Êshtë shumë e bukur. Okej, dishka së është mirë. Qishë po menojsh. Diku shukon këtu para neve, ha? Marco Polo. Diçka o të mungu. Ka dole një sekund. Të lyta i gare me mua. Diçka o të mungu. Okej. Që kjo tha nuk është që ajo. Diçka o të mungu. Që kjo është. Nale muzikën. Që ku është Lazarević. A i të shku ala ma fell. My god. Qyshjo. Bravo Sherlock. Aja, pas ka ngull këti. Flynn? Oh, Harry. Ciao. U, e pas ka ngër. Plume pas ka ngër. Atë këmë thonë shokje, mësërimet ose ajtë angull. Ma mbi të kishë nejtë me mu, kishim kry komplet lojen. Oke, shka e të full. Elena, mo. Na mujna me të një mu. Pas ka nga plum kjo i shkreti. Plin. Elena, ik.
Ma eliminoj këtë shoqen teve ma të bukur, o. Jo. E tash? Okej, nale Lazarevicin, tha. Lemni mue. Okej. Tash. Heste shpia. Heste shpia. A i mura dyta jo? Okej. Qysho? Hajt, hec, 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 shpejt. Tal shëzër në lojë, se sen s'ku një që në fërë. Ojnëtuar dhe ojnëtuar ta. Shpejt dhe lot. Qyshëm shukat ej. Hajde, shpejt, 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 shpejt. Hajde. Vazhdojmë. Qëtu në ta përfundoj bidon, se shumë bu po 30 minuta. Qel, po përfundoj ka vetë vetë. Okej, Elena, ka dalë? Qështë e Elena, a e mirë? Okej, so mirë? Okej. Maj... Unë e përshkaj vetë. No vetë. U kry. Që kjo është vetë vrasje? Okej. Chapter 26 edhe fundi lojës shok. Faleminderit që keni shiku tein episodin 26. Nesër mos harroni me shiku episodin 27. Shihemi njemi na kismet nesër edhe unë tash po shkoj bjaqit fundit ju për nesër me po video. Ju dua shumë puç e keni. Video në vazhdim është uploaduar për internetin më të shpejtë në botë. Telco Fiber Internet.